Riviera shqiptare kryeson mes destinacioneve më të mira për verën 2026. Kështu shkruhet në artikullin e botuar në revistën italiane të udhëtimeve UOM Travel. Për turistët që kërkojnë një vend të ri për t'u zbuluar, me det të kristalt dhe çmime shumë konkurruese se në shumë vende të tjera të Mesdheut, Riviera shqiptare është një zgjedhje ideale. Kjo pjesë e bregdetit në jug të Shqipërisë, që shtrihet përgjatë detit jon, ofron plazhe dhe peizazhe që shpesh krahasohen me ato të Greqisë, por me një atmosferë më autentike dhe më pak të mbipopulluar nga turistët. Korriku, sipas revistës italiane të udhëtimeve UOM Travel, është muaji më i përshtatshëm dhe njëkohësisht është koha perfekte për ta vizituar, fal klimës së ngrohtë dhe ditëve të gjata plot diell. Saranda është një nga qendrat turistike më të gjalla dhe më të frekuentuara të vendit. Ksamili është i famshëm fal ishujve të vegjël që mund të arrihen edhe me notë ose me barkë dhe ujrave të tij të kristalta, i konsideruar si Maldivet e Europës. Duke udhëtuar përgjatë rrugës panoramike që zbret nga qapa e Llogoras drejt bregdetit, vizitorët ndeshen me disa nga plazhet më të bukur të vendit, të vendosur në gjire të rrethuara nga natyra e gjelbër, si Dërmiu, Jala dhe Imara. Përtej detit të kristalt, rajoni ofron dhe pasuri historike dhe kulturore. Një nga atraksionet më të rëndësishme është Parku Kombëtar i Butrintit, një pasuri e mbrojtur nga UNESCO. Ky park antik është një nga vendet më të vizituara në vend dhe një dëshmi e historisë mira vjeçare të rajonit. Fal kombinimit të detit spektakolar, natyrës së paprekur, kulturës dhe çmimeve relativisht ulta, Shqipëria po kthehet kështu gjithnjë më shumë në një destinacion të preferuar për turistët evropian që kërkojnë pushime cilësore pa shpenzime të mëdha. Në një kohë kur turistët kërkojnë gjithnjë më shumë përvoja autentike dhe destinacione të reja për të zbuluar, Riviera shqiptare po shndrohet në një nga surprizat më të mëdha të turizmit mesdhetar, duke tërhequr çdo vit gjithnjë më shumë vizitor nga e gjithë Europa. Vera e vitit 2026 mund të jetë momenti perfekt për ta zbuluar atë, sipas UOM Travel.